njëri në situatat të hidrimit, krahas përmbajtjes, duhet i kujdesshëm edhe çka po flet. Se mush me thonë në hidrim diçka që nuk mush me riparu mofën. Për shkak pejgamberi s'ka thonë atina, po si ka thonë, thuj a'udhu billahi minash shaitanir rajim, se ka mujt në me thonë diçka që s'ndreqet mofën. Pa njerë të hidrim, kur janë, mund me thonë dikuj do fjallë që ti i thush më falë, i thush bë më halal, po lëndimi jetë, Allah. Jetë lëndimi. Andaj, djetarë nga kjo ditë kanë dhirë një dobi, kanë thonë se në hidrim të ndrozët, mos pari duhet me mbyll gojën. Mos pari. I idhnumë shumë, mos pari, mos falë. Veç. Nga se nga gjua dalin fjallë që mund t'jenë shumë lënduse, mos falë ato. Gjithashtu ka në hadith, ku në kam mësuar pejgamberi se, më thonë, shejtani është i krijuar nga zjarri. Edhe hidrimi është një lloj zjarri. Që po, njëri kur t'i dhënohet shumë, nuk i vjen fllati, i vjen zheg. Që vjen një munim, domthon zjarri të ndezur brenda, zjarri i mllefit, e urrejtjes, e hidhnimit. Prandaj ka udhëzuar pejgamberi që njeriu të merr abdes. Abdesi freskon e kandella. Unë të bëjmë veprime që e shmangin nga konflikti. Mas pari, hesht. Pastaj, nëse është kom, ullu. Bën një veprim që realisht e ndron gjendjen. Qumë abdes. A mujt edhe mi fal 2 rekate, e shka i dhlimin. Ka përse jam. Tani fal. Tani reago. Tani ja përgjigje. Mirë po, ndodhë të rëzë, kjo nga përvojat. Njërë për nga idhnimi, i situatës, asë se ka lezu që ka thonë. E ka kryo, unë e të më, po qërlo që ka, se pas në po, ose ke pasë, së në sheme, me sytë e mërdhezën nga idhnimi, së në sheme. Andaj, njëri duhet mirë mu qëtësu, me lezu mirë, pas taj me reagua. Me kuptu mirë që ka po thotë pale të tërë, pas taj me reagua. Mi po reagimin në presionin e hidhnimit, reagimin në presionin e ngarkesës dhe vlimit të brendshëm, nuk ka mundësi me qenë kur i matëm. S'ka mundësi kur me qenë reagim i cili garanton përgjigje të duhur. Kur? Gjithmonë ka me ka një përgjigje që kur s'ka me të bo njerë, kur të mon men, kur të kujtot që ka thonë po të më.